A e dini se në arkivat osmane, në disa raporte ushtarake dhe letra të shekujve 15 deri në 19 shqiptarët përshkruhen me një cilësi që pak popuj e kanë fituar, të pamposhtur, dhe nuk bëhet fjalë për ndonjë hero të vetëm, por për një popull të tërë. Në disa prej këtyre raporteve, të cilat oficerët osmani dërgonin Stambollit, përmendet një fenomen që perandoria e madhe nuk po arrinte ta kuptonte. Se malet shqiptare nuk nënshtroheshin kur plotësisht. Një komandant osman i shekullit 16 shkruante: "Shqiptari lufton ndryshe, nuk të pret të vish, të gjen vet." Në një raport tjetër thuhej: "Në malet e tyre, një shqiptar vlen sa 10 ushtar, dhe dokumentet e kohës flasin vazhdimisht për të njëjtën gjë. Ku shqiptarët lidhen në besë, nuk mund t'i thyej as ushtri, as artileri, as perandori." Osmanët e dinin se malsorët nuk i tremte numri, nuk i tremte grada, as kërcënimet. Përkundrazi, sa më i madh rreziku, aq më shumë ngrinin kryet. Një raport i shekullit 17 e përshkruan kështu rezistencën shqiptare: "Ata nuk dorëzohen derisa të mos kenë më frym, dhe kur s'kan më frym dorëzohen vetëm prapa shpatës së tyre." Po pse i friksoheshin kaq shumë shqiptarëve? Sepse shqiptarët luftonin për diçka që perandorit nuk e kuptonin dot. Për nderin e fisit, për tokën e tyre dhe për lirinë që nuk negocionin kur. Në disa prej vlerësimeve osmane thuhej hapur se shqiptarët ishin populli më i vështirë për të nënshtruar në Ballkan. Dhe kjo nuk ishte vetëm për shkak të maleve, por për shkak të karakterit. Në fund, raportet përfundonin gjithmonë me të njëjtën fjali, një fjali që është përsëritur në arkiva të ndryshme gjatë shekujve: "Nëse perandoria dëshiron paqe në Shqipëri, duhet të respektojë shqiptarin, sepse ata e dinin, një popull që s'përkulet, nuk mposhtet kur."